Afro 120 fëmijë deri 14 vjeçar që kanë shfaqur sjellja sociale janë nënshtruar trajtimit në qendrën për punë sociale në Prishtinë gjatë muajve janar-shtator të këtij viti. Në mesin e tyre, sipas drejtorit të kësaj qendre Bajram Shala, përfshihen nxënës vështirë të menaxhueshëm që shkaktojnë probleme në shkollë, që shfaqin shenja dhune apo edhe bartin armë. Kryesisht raste të referuara nga shkolla apo policia e Kosovës, pasi që kanë pasur sjellje të dhunshme në mes të moshatarëve, vjedhje, kërcënim ndaj të tjerëve, posedim të armëve e të tjera. Në polici raportuan se nga janari deri në shtator 8 raste të posedimit të armëve të zjarrit dhe 30 të atyre të ftohta janë evidentuar mes të miturve. Disa prej nxënësve të përfshirë në këto raste rezultojnë edhe përsëritës të vitit shkollor. Vjet, një i klasës së 10 në një nga shkollat e Prishtinës u pa suspenduar dhe transferuar në një tjetër shkollë, shkaku i posedimit të armës së zjarrit. Brenda muajit edhe aty shkaktoi probleme dhe u bart edhe në 2 shkolla të tjera për t'u kthyer në atë fillestare. E si vjet, shkolla mori vendim ta përjashtoi nga se i shkaktoi lëndime trupore një nxënësi. Pas ankesës së nxënësit, drejtoria e arsimit rekomandoi të rishqyrtohet vendimi. E kur ju mundsua t'u nënshtrohet provimeve në afat të qershorit dhe të gushtit, ai nuk e kaloi vitin shkollor. Pas ankesës së nxënësit, DK ka konstatuar se sipas rezultatit të treguar në provimet, nxënësi përsërit vitin shkollor. Pas ankesës së përsëritur të nxënësit në inspektorat, nuk e di çka kërkohet më tej, pasi nxënësi është përsëritës në klasin e 10 dhe vitin tjetër mbush 18 vjet. Për të tilla raste, hulumtuesi në Institutin Pedagogjik Selim Mehmeti rekomandon të ofrohet mësimi jo formal dhe riintegrimi, por thot se sistemi arsimor nuk ka programe të mirëfillta për këtë kategori. Nuk guxojmë për hir të një individi që e dëmton sjelljen gjithsesi përmes sjelljes së tij ose të saj, dëmton klasën atash me shku edhe me humb një klasë tërë, sepse është rreziku me u nishi me u bë dyshi, treshe, ngadalë me u bë numër 2 shifror i fëmijëve që krijojnë kësi probleme. Atëherë duhet me punu profesionist për me pa cila është zgjidhja më adekuate për këtë kategori. Nuk kam djeni shumë që kemi zhvilluar ndaj program të mirëfillt për riintegrim. E avokati Anton Reca i vlerëson se shteti ka dështuar në ofrimin e masave edukuese dhe në funksionalizimin e organeve të kujtestarisë për këta nxënës. Nëse marrim një rast situatës se si trajtohen në Kosovë, si trajtohen në një vend tjetër, supozojmë ta marrim Britaninë të Madhe. Momenti kur fëmia bën ndeshjet me ligjin dhe shkakton ndonjë vepër penale, automatikisht organi kujdestarisë merr në mbikëqyrje dhe trajton dhe monitoron në çdo hap. Natyrisht, edhe bartën e përgjithësisë se masave edukative, e dërgojnë edhe në shkollë, por gjithmonë në mbikëqyrje. Posedim të armëve nga të mitur, policia ka raportuar edhe më 2024 kur ka evidentuar 18 raste të mbajtjes në posedim të armëve të zjarrit e 80 të atyre të ftohta.